Bërma dashur miq, mbështetës dhe antarë të Aleancës për teatrin, falimderit për këtë mbrëmje të mrekullueshme, falimderit të rinjve për protestën e sotme, falimderit çdo shqiptari dhe çdo shqiptare që përkujtoi ajo që shënoi 20 shkurti para 29 vitesh. Është vepra më e pastër dhe kulluar e guximit të çdo shqiptari. Ndaj falënderimet dhe mirënjohja i takon të gjithëve dhe gjithë secilit që 29 vite më parë ndezën brenda shpirtit tyre shkëndijen e shpresës, bën brenda shpirtit tyre të ndizej bashkë me shkëndijen e shpresës se secilit për pjesëmarrësve edhe flakën e demokracisë të lirisë të ndërgjegjes së një kombi. Dhe sot imi mbledhur këtu për ta përkujtuar atë. Me të njëjtin patos qytetarët u vërsulën për qëndruar pranë ëndër studentëve dhe bën të mbudur me kurajën e tyre jo vetëm shembjen e shtatorës diktatorit, por dhe sjelljen para këmbëve të studentëve në grevën e urisë, të asaj që përfaqësonte frikën, tmerrin, terrorin dhe simbolin e një diktature 50 vjeçare. Me të njëjtën kurajë qytetarët e Tiranës janë bashkuar artistëve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, që mbroj shumë më shumë se një godinë, që i tregoj një botë të tërë se shqiptarët nuk janë ata ku i ka katalizuar ky regjim. Nuk janë njerëzit e frikës, nuk janë njerëzit e vesit, nuk janë njerëzit e trafiqeve, nuk janë njerëzit e krimit, po janë populli fisnik që ditë mbroj me çdo sakrificë artin dhe artistët, elitën e shpirtit dhe të mendjes, që ditë i bëj frejë e babzis, atëherë kur duket se ajo nuk ka kufi, që ditë bëhet diga e fundit kundër padrejtësisë, atëherë kur duket se padrejtësia ka pushtuar gjithçka, që ditë mishroj trup më trup, mendje më mendje, sup më sup, të drejtat kushtetuese që e bëjnë Europën e Europë, atëherë kur duket se kushtetuta ka dhënë shpirt. Ky është mesazhi i qendresës për mbrojtjen e teatrit, që meriton të përjetohet si pjesë e monumentit munguar të guximit të 20 shkurtit. Miqtë e mi, 90 shkurti i 91-shit ishte një natë e ftohtë të cilën e mbaj mend shumë mirë, e për rastësi apo providencë u gjenda në pak qaste pranë shtatore së vetmuar diktatorit që do binte të nesërmen. Si shumë kush që mund t'i kujtohet ajo kohë, e leta din ata që ishin tepër të vegjël për ta kujtuar apo koma s'kishin lindur, ishte një natë e mbushur me pezëm, hidhërim e pasiguri. Pas lëvizjes dietorit për 2 muaj, natë pas natë, ditë pas dite, pasiguria dhe pezmi po na pushtonte, kur duke se pak apo as pak po lëviste. A ka kombi një shpirt? A ka populli një shpirt? A ka masa një shpirt? Po, ka shpirtin e më të guxim shpit mes nesh. Ka shpirtin e më kurajozit mes nesh. Ka shpirtin e ati që shpresën e vetë e ndes për gjithë Shqipërinë, për gjithë shoqërinë, për gjithë kombin dhe bën që të ndezet në çdo zemër forca dhe kurajo që ditë shkallmoj edhe forcën më të pathyshme të diktaturës si 29 vite më parë. E çfarë është kjo para cilës gjendemi sot? Përveç se për masa e papaguar e mëkatit ton kombëtar, e mos reflektimit ton deri në fund për padrejtësitë që përjetuam dhe që ushtruam ndaj bashkëqytetarëve tanë. Për faktin që shkelëm e përdhosëm krenarinë e tjetrit pa e ditur se kështu do të përdhosnim dhe tonën. E mungesës e ndjesës sinqert dhe respektit pa ta që sakrifikuan, burra dhe gra kurajos, disident politik, priftrin dhe hoxhallar, intelektual, artist. Po kur nuk është vonë të kërkojmë ndjesë e të pendohemi për mëkatet tona personale, për mëkatet tona kombëtare, t'i kërkojmë Zotit na hapi forcë, t'i tejkalojmë e zbashku si një kombi virtytit dhe i vlerave, me këtë provë qëndresës vlerave, përqafojmë edhe ne atë destin
që Perëndia na ka vënë para syve e na ka rënjosur shpirtin ton, destinin e vetëm të Shqipërisë, destinin e vetëm të shqiptarëve, të Shqipërisë si gjithë Europa, të Shqipërisë artit, të Shqipërisë kulturës, të Shqipërisë digjitetit, të Shqipërisë së qendresës. Zot ju bekoft ju qendrestar, kurajos që rëzuat diktaturën, bashk të ndezim flakën e shpresës për çdo shqiptar e çdo shqiptar, e këtë natë të ftohtë të 20 shkurtit 2020, le të betohemi së bashku se shpirtat tanë, forca jonë, mendjet tona, trupat tanë do t'jenë bashkë deri në realizimin e qëllimit më fistik që një kohë mund ketë, të siguroj liri dhe dignitet për fëmijët tanë, për Shqipërinë tonë. Zoti ju bekoft, faleminderit. Mbrëma të gjithëve.